edhe poshtë dimrore, edhe aty në atë pjesë kanë bërë shitje, edhe kanë rënë poshtë dikon 150 metra poshtë. Kanë qenë vetëm ato dy, apo ka pas edhe persona tjerë, cilët i kanë shoqëruar, por që kanë shpëtuar? Kam pas edhe një djalë, po më ne i dashuri njërës prej viktimave, po ai fatmërsisht ka shpëtu me lindime shumë të vogla, po fatmërsisht ka shpëtu. Ndërkohë, a ka pasur, si themi kështu, mjaftueshëm kërkim shpëtues nga Republika e Shqipërisë dhe nga autoritetet shtetërore, themi? Prej kërkim shpëtimit malor Kosovës, kemi qenë dykon 10 persona, po më të gjithë specializuar për këtë punë që e bojmë, edhe thashë edhe maherët kërkesa për ndihmë ka ardhë prej njësisë policore të Bajramcurit. Janë nga Kosova që keni shkuar atje për të dalë në ndihmë dhe për të nxjerrë më pas trupat e viktimave, zoti Zhagrova? Kemi qenë 10 persona prej kërkim shpëtimit malor të Kosovës. Zoti Zhagrova, ju falenderoj shumë për këtë inkuadrim dhe uroj që të ndalni mirë. Falenderoj shumë, vetëm disa me thonën që të gjithë turistat që frekuentojnë në Valbon të kenë kujdes, sidomos në qafën e Valbonit. A janë kushtet shumë të vështira atmosferike tani aktualisht? Për momentin ka borë në shteg lartë, kështu që reziko është shumë i malë. Ashtë të domozdashme që gjithë ata cilët shkojnë në atë pjesë të Shqipërisë, pa që të kenë të tjenë të shoqëruar nga udhërëfyës, të themi, ose citërën, apo jo? Po mëne, lajmërimi jonë është shtegun qafë Valbonës të mos të frekuentojnë shtegun veror, të frekuentojnë më shumë shtegun dimror. Shtegun dimror të gjitha ta që janë kësaj pjese e din cili është shtegun dimror edhe duhet të frekuentojnë atë shteg, jo shtegun veror. E qartë, falenderit shumë, zotë Zhagrova. Falenderit për juve në atën e mirë. Në atën e mirë. Do t'i kthejmë edhe njëherë kronikave të cilat ishim duke i sjell në vijim. Do të lasë ndarë për ministrin e punët të jashtme të Kroacisë, Gordan Grlić Radman, i cili ja ka përmend homologës e ti kosovare, modelin kroat të regullimit të pakicës serbe që mund të shërbej si shembull edhe për Kosovën. Por që një koqirja e kroatit, ministra Donika Grovala, tha se në negociatet me Serbinë ende s'është vendosur asgjë dhe se nga modelet të prezentuara do të zgjidhen më të mirat. Për pakicat serbe bën zgjidhje shumë vite më parë. E një model i ngjashëm si ai i Kroacisë mund të shërbejë edhe për Kosovën. Këtë e rekomandoi ministri punëve të jashtme.